إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Falënderimet, madhrimet janë vetëm për Zotin Gjellëshanuhu. Ata falëndërojmë prej ti, ndihme dhe falje kërkojmë. Kë udhëzon Allahu në rrugën e drejt, në rrugën islamë, nuk ka kush e largon prej saj, dhe kushdo i cili për vetën e ti ka zgjedhur të largohet dhe të devijohet nga kjo rrugë e bukur dhe e pastër, nuk ka kush që udhëzon përveç Allahut fuqiplot. Allahu është udhëzuesi dhe orientuesi i njerëzve. Allahu fuqiplot është ai cili e jep besimin në zemra. Prandaj e falenderojmë Allahun me zemrë dhe me shpirt, i cili na ka mbushur zemrën me besim, na ka futur imanin në zemrat tona, na ka treguar rrugën e vërtetë. Dëshmojmë dhe deklarojmë se s'ka zot tjetër të vërtetë përveç Allahut, një të vetëm pa shok. Po ashtu dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam është rob dhe i dërguar i Allahut i fundit, njeriu më i mirë në këtë dunja, zotëria i të gjithë pejgamberëve, sejidul murselin. Allahu në ajet Kurani thot: o ju besimtar musliman, o ju të cilët besuat Zotin një të vetëm, keni frikë dhe respekt ndaj Allahut fuqiplot dhe mos disni ndryshe vetëm se duke qenë besimtar musliman të bindur ndaj Allahut xhallashanehu. Po ashtu Allahu thot në ajet Kurani ku i drejtohet mbar njerëzisë, ku thot: o ju njerëz, keni frikë Zotin tuaj, i cili ju krijoi nga një vetë nga Ademi alayhis salam, dhe nga ai krijoi palën e tij Havan, dhe nga këto dy ushtuan shumë burra dhe gra. Prandaj keni frikë Allahun me emrin e të cilit përbetoheni, ruajeni lidhjet farefisnore mes jush, me të vërtetë Allahu është mbi kyçyrës mbi ju. Po ashtu Allahu në jetë Kurani madhështor thot: dhe nuk të kemi dërguar ty o Muhammed alayhis salam vetëm si mëshirë për të gjithë botën. Pra nuk të kemi dërguar ty o Muhammed vetëm si mëshirë për të gjithë botrat. Ibn Kathiri radiallahu anhu në tefsirin e tij të famshëm e komenton të ajet Kurani madhështor ku thot: i gjithë mëshirshmi Allahu xhallashanuhu tregon se Muhammedi alayhi salatu wasalam e bëri mëshirë për të gjithë botën, domethënë se u dërgoi të gjithëve nga mëshira e tij. Kështu që ai i cili e pranon këtë mëshirë të Zotit, ai i cili e pranon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe ndjek rrugën e tij, është i fituar në këtë botë edhe në botën tjetër. Ai person i cili nuk e merr këtë mëshirë të Zotit, nuk e ndjek rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ai është i humbur në këtë botë edhe në botën tjetër. Ardhja e tij e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam është për çdo njeri favori më i madh dhe mirësia më e gjerë e Zotit fuqiplot, i cili e sollën këtë dunja për ne. Këtë gjë na e thot vetë Allahu fuqiplot në ajet Kurani, ku thot: Allahu u ka bërë një favor të madh besimtarve, duke u dërguar nga mesi tyre një profet
që t'ua lexoj argumentet e Zotit fuqiplot, t'i pastroj ato nga mëkatet, nga të këqijat, dhe t'ua mësoj librin dhe urtësin e Zotit fuqiplot. Pra Allahu Gjeleshanuhu në ka bërë favor, në ka deshtur, në ka privilegjuar, pra ndaj në ka sjellë Muhammed në a.s. njeriun më të përzgjedhur në këtë botë, për të na larguar nga e keqja, për të na pastruar nga mëkatet, për të na udhëzuar tek e mira, për të na udhëzuar te drita hyjnore. Prandaj është Muhammed sallallahu alaihi wasallam mëshirë për të gjithë botrat, për botën e njerëzve, të gjindve, të kafshëve, të shpendëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është mëshirë për çdo lloj krijese në këtë dunja. Ebu Hurajra radhiyallahu anhu transmeton se një herë sahabët i thanë: "O pejgamberi i Allahut, mallkoj mushrikët, sepse ato po na dëmtojnë." Çfarë tha Muhammed Mustafa alayhisalatu sallam, i cili ishte zemër but, i cili ishte zemër mirë, i cili ishte mëshirues ndaj njerëzve? "O shokët e mi, nuk kam ardhur për të mallkuar njerëzit, por un kam ardhur, më ka dërguar Zoti si mëshirë për to." Pra kështu duhet jetë muslimani vëllezër. Jo të mallkojmë njerëzit, jo të shajmë dhe të ofendojmë, jo të maltretojmë, jo të dëmtojmë ato, por t'i mëshirojmë dhe t'i falim, sepse Allahu është vetë falës dhe mëshirues. Ai i cili falën këtë botë, Allahu do t'a falin këtë botë dhe në botën tjetër. Ai i cili mëshiron njerëzit, thot pejgamberi selam, Allahu ka për ta mëshiruar këtë botë në botën tjetër. Po ashtu thot pejgamberi selam, mëshironi të vegjit tuaj, mëshironi fëmijët tuaj dhe respektoni të vjetrit dhe të moshuarit. Kjo është mësimi, këto janë mësimet madhështore dhe të bukura që pejgamberi alayhisalatu wassalam na i solli ne nga Zoti i madhëruar. I dërguari Allahu alayhisalatu wassalam është një llamp rrezatuese, Sirajul Munir. Pejgamberi selam është llampa rrezatuese në këtë dunja për të gjithë njerëzimin, ose një llamp e përjetësisë që i ndriçon të gjithë llojet e errësirave. Kjo do të thotë që Allahu i madhruar e bekoi atë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam si mëshirë për botën e gjallë dhe të vdekur. Ai e solli për të gjitha krijesat, por në veçanti për njerëzit. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur për të gjitha krijesat këtë dunja, për njerëzit dhe gjindet dhe melajket dhe çdo lloj krijese, por në veçanti për ne ka ardhur pejgamberi selam për të na udhëzuar, për të na orientuar, për të na treguar rrugën e drejtë në këtë botë dhe për të na çuar të mëshirë Allahut në botën tjetër. Madje edhe kafshët kanë shkuar dhe janë ankuar te pejgamberi selam. Tregon një hadith që një deve shkoi tek pejgamberi dhe duke rrjedhur lot. Edhe i tha pejgamberi selam: "E kujt është kjo deve?" I than: "Është e filanit. Ai e ka ngarkuar shumë dhe e ka keqtrajtuar dhe nuk i ka thonë për të ngrënë." I tha: "Krije frikë Zotin, se do të përgjigjesh ditën e gjykimit." Pra kjo tregon për mëshirën e pejgamberit sa më çast për të gjitha llojet e krijesave. Edhe kafsha ka shkuar dhe është ankuar te pejgamberi selam. Madje thuhet që pejgamberi selam në fillimet e tij e mbante hutbën në një trunk palme. Kur më vonë sahabët i ndërtuan një hutbë më të mirë, edhe trungu i palmës filloi duke rënku dhe duke qajt. Nga se pejgamberi alayhis salam u largu nga ajo. Imagjino se si ka qenë pejgamberi joni dashur, edhe kafsha çante, edhe pema lotonte. Si duhet jemi ne për pejgamberin selam? Sa duhet ta duam atë? Sa duhet ta respektojmë atë? Sa duhet ta vlerësojmë figurën e tij madhështore që vetë Zoti ka vlerësuar, vëllezër? E ka vlerësu i madhi Zot Gjeleshanu. Si mos ta vlerësojmë dhe si mos ta duam ne që jemi njerëz të Allahut, të robër të Zotit Gjeleshanu? Lindja e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ton të dashur shënon dhe rilindjen e njerëzimit, sepse ai kishte kapluar errësira dhe zullumi. Deri ditën kur profeti alejhi salam e nderoi këtë botë me ardhin e tij, njerëzit nuk ditën ta dallojnë errësirën nga drita. Nuk dinin të dallonin të mirën nga e keqja. Trëndafilin nga gjembi nuk dilin të dalojnë të lo njerëzish, deri sa erdi pejgamberi alayhis salam që e daloj këtë gjë. Fal dritës që përhapi me ardhën e ti pejgamberi sallallahu alayhi wa sallam, ersira u pasua nga drita, nata u mbulua nga dita, dhe në shkretetir qeli trëndafili me aromen më të bukur deri në gjennetet e Allahu gjeleshanu hu.
e të mendosh se ai pejgamberi sallallahu alajhi wasalam ishte njëri si ne, por kjo nuk e bën as pak të vogël madhështinë e tij si profet, si më i përkryeri i qenjeve njerëzore, si xhevahiri në mes të gurëve. Pejgamberi sallallahu alajhi wasalam ishte, si më thon, një xhevahir në mes të gurëve të zinj, ose në mes të gurëve. Xhevahiri shkëlqen gjithmonë, xhevahiri gjithmonë ndriçon, xhevahiri gjithmonë është i bukur kudo që ta vesh. Kështu ishte pejgamberi sallallahu alajhi wasalam për atë kohë dhe për gjithë kohrat që do vinë më pas. Profeti alajhi salatu wasalam, me shembullin e tij të lartë të devotshmërisë, arriti të hapte labirintin e zemrës që të tjerë nuk arritën dot. Pejgamberi sallallahu alajhi wasalam ndikoi në zemrat e njerëzve, i ndryshoi njerëzit ka e mira. Goja e tij kur nuk reshti se thon la ilaha illallah, dhe kur nuk reshti se adhuruari Zotin e gjithësisë, dhe kur nuk pushoi se falëndëruari Zotin e gjithësisë, dhe kur nuk pushoi duke i ftuar njerëzit tek e mira, tek mirësia, tek morali, tek begatia. Ja Rasulullah, ty të premtuan diellin në njërin dorë dhe hënën në dorën tjetër. Pra ty të premtuan botën që të hiqet dorë nga thirrja jote drejt Zotit të gjithësisë, por misioni yt ishte më i vlefshëm se gjithë bota dhe çka ka në të. Për profetin ton të dashur alayhis salam s'kishte rëndësi kjo botë para udhëzimit të njerëzve drejt hapësirave më dhështore të Zotit të madhruar, që do i dritçonte njerëzit këtë botë dhe në botën tjetër. Gjithë jetën tënde ja Rasulullah, ja kushtove dhe sakrifikove vetëm për të quar amanetin e Zotit të njerëzit, dhe kjo shumë të jep të gëzim. Kur dikush udhëzohej në rrugën hynore, në rrugën e Allahut fuqiplot, amaneti yt i çmuar para se të ndrojë jetë ishte: besoni një Zot o njerëz, adhuroni vetëm një Zot o ju njerëz, dhe me këto fjalë u largove nga kjo botë shkurtër, duke shpresuar që amaneti yt do të zbatoj deri në fund të kësaj dunjaje. Por sot, vallë, pas shumë vitesh që kanë kaluar, njerëzit nuk po i mbajnë më këto amanete, këto amanete të çmuara dhe të bukura që ti i ke lënë. Në tokën të cilën ti e begatove me paqe dhe mirësi, rrodhen lot dhe gjak, u bën vrasje dhe mizori. Sot vllai e urrin vllain e tij se e ka verbrua pasuria dhe xhelozia. Ku janë mësimet e Muhamedit alayhis salatu wassalam, që ta duam njëri tjetrin, ta respektojmë njëri tjetrin? Ai që ndihmon vllain musliman, është Allahu është ndihmën e tij. Ai që e largon brengat një vllai musliman, Allahu ja largon brengat e kësaj bote të botës tjetër atij. Pse vallë ne i lëm mësimet e Muhamedit Mustafa alayhis salatu wassalam? Pse vallë na mashtroi kjo dunja dhe ta na shkollojmë mirësinë dhe begatinë që na solli pejgamberi selam nga Zoti i madhruar? Si të mos na digjet zemra për ty ja Rasulullah? Si mos të kemi mall për ty, o i dashur i Zotit, kur vetë Allahut ka dashur? Kur sot kemi nevojë më shumë se kur për ty dhe për mësimet dhe për thirrjen tënde që i ke dhënë jetë, mbikëqyrjen dhe komandën tënde që të çon në udhëzime, dhe sidomos kemi nevojë për shembullin tënd, se fatkeqësisht shumë prej njerëzve, prej vëllezërve dhe motrave të mia kanë harruar rrugën tënde ja Rasulullah. Kanë harruar fjalën tënde që është argument dhe veprën tënde që është çelësi i lumturisë së kësaj bote dhe i botës tjetër. Nuk ka gjë më të tmerrshme se të vdesësh nga etja në mesin e detit. Pra ti je në mes të detit dhe ti vdes nga etja për ujë, ndërkohë që Allahu solli shpëtimin në përmet teje, ja Rasulullah, duke ndjekur rrugën tënde është shpëtimi, duke ndjekur shembullin tënd arrijet kjo botë dhe bota tjetër. Prandaj Muhamedi Mustafa sallallahu selam është mëshirë për të gjithë botrat. Gjithmonë si një perle shëndritshme do të qëndrojë mbi çdo petale trëndafili i bukur i emrit tënd ja Rasulullah. Zë i ëmbël prej xheneti e qenje me dashur e Allahut Gjeleshanehu, Muhammed Mustafa, Sejidul Murselin, Zotria i të gjithë pejgamberëve. Prandaj i lutemi Zotit Gjeleshanehu që ne
ta duam pejgamberin e selam, që ne ta ndjekim rrugën e pejgamberit e selatu selam, që ne të marrim nga mësimet e çmuara dhe të vyeshme të Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. I lutim Allahun që Muhammed e selam të jetë shembulli ynë këtë botë dhe në botën për të fituar botën tjetër. Ela in ahsana al-kalam wa ablagha an-nizam. كلام الله ملك العزيز العلام كما قال تعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون بارك الله لنا ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيم للنبي وتكريم